Në pediatrinë e spitalit të Pogradecit ka rreth një javë me një fluks të madh të fëmijëve. Kjo ka ndodhur edhe në muajin e shkurt, por situata vijon të parashitet përsëri e ngarkuar, shkak për këtë kanë qenë edhe ndryshimi i temperaturave. Mjeku pediatër Bezhet Litshkollari shpreh se rreth 80 fëmijë në 10 prej tyre janë me infeksione në rrugët e frymarrjes, si dhe probleme me aparatin tretës. Në këtë spital ka rreth 35 fëmijë të shtruar dhe në shtratin ditor janë 12 fëmijë. Gjithashtu ai shprehet se medikamentet nuk mungojnë, janë të gjitha antibiotikët. Një këshill për të gjithë prindrit është të mbajnë fëmijët larg nga lagështia dhe në raste të bllokimit të hundëve të bëjnë ujë fiziologjik, si dhe të vishën mirë. Si ka qenë situata këtu në pediatri? Po. Edhe siç tha dhe juve, ka rreth një javë me ngritjen e temperaturave, ka shpërthyer një virozë e re, sepse ishte një virozë e madhe në muajin shkurt, me rritje të fluksit të fëmijëve. Që një periudhë e qetë dhe tani ka një javë që ka një rritje të numrit të fëmijëve që paraqiten në urgjencën pediatrike. Vinë rreth 80-90 fëmijë në ditë me infeksione të rrugëve të sipërme të frymarrjes, me laringite, trakeite, rrallë me bronkopneumoni dhe me çrregullime të aparatit tretës. A ka të shtruar këto fëmijë? Po, për momentin kemi 35 fëmijë të shtruar. Pashu kemi edhe në shtratin ditor 12 fëmijë. Të cilë jam me këto diagnoza që tash. Fungjë medikamente është ritmik, janë të gjithë antibiotikët, pashtu dhe perfuzione, sisteme, shiringa, vigona, ultrakorten, qetsus të ndryshëm, të gjitha janë. Po je këshillë për të gjithë prindrit? Po, më du të këshillë lonja që në këto ditë që ka shtim të lagështirës, të evitohet qëndrimi në ambiente, në korrent e ajri, sa po të venë rej prindrit që fëmijët kanë unë të zënat të lirojnë me ujë fiziologjik, se mund të parandalojnë një virus të re, të vishen mirë, të ushqen me ushqimet fresta, me ushqime kështu të ndenjura për dyqane, frutat fresta.